على عقيدة السلف وهي النجاة للخلف وهي النجاة للخلف. Esselamu Alejkum vëllezër dhe motra të dashura. Ramazani po troket në dyert tona dhe secili prej nesh duhet ta pyesë veten, a jam vërtet gati? A jam përgatitur shpirtërisht për këtë mysafir të bekuar? Shumë njerëz e shohin agjërimin vetëm si ndalim nga ushqimi dhe pija, por Ramazani është shumë më tepër. Ai është shkollë e durimit, e sinqeritetit dhe e lidhjes me Allahun. Sot dua t'ju prezantoj projektin e parë të Ramazanit, një çelës që e shndërron agjërimin nga një përpjekje fizike në një investim të madh për ahiretin. Ky projekt quhet Ihtisab, sigurimi i ditës së vështirë. Ihtisab do të thotë të agjërosh jo nga zakoni dhe jo sepse agjërojnë të tjerët, por me besim të plotë në Allahun dhe me shpresë të sinqertë në shpërblimin e Tij. Në hadithin Kudsi, Allahu i Madhëruar thotë, Agjërimi është për mua dhe unë vetë e shpërblej atë. Çdo moment urie dhe çdo çast etjeje nuk humbet, çdo sekondë është e regjistruar dhe e ruajtur si thesar. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Kush agjëron Ramazanin me besim dhe duke shpresuar shpërblimin, i falen mëkatet e mëparshme. Buhariu dhe Muslimi. Një ditë agjërimi në Ramazan zgjat rreth 14 orë, mbi 50.000 sekonda durim dhe sakrificë. Ndërsa, dita e gjykimit, siç na ka treguar i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, do të zgjasë 50.000 vite. Allahu i madhëruar thotë në Kur'an, një ditë tek Zoti yt është sa 50.000 vjet. Suratul Ma'arij ajeti 4. Çdo sekondë e agjërimit tënd e bërë me ihtisab është mburojë. I dërguari i Allahut alayhi salatu wassalam ka thënë, agjërimi është mburojë, Buhariu dhe Muslimi. Mburojë nga zjarri, nga dënimi dhe nga tmerri i asaj dite. Kur ndjen uri, mos u anko. Thuaj në zemrën tënde, O Allah, po e llogaris këtë për ty. Kur ndjen etje, kujto etjen e ditës së gjykimit. Kur ndjen lodhje, mos harro se çdo frymëmarrje e agjëruesit është adhurim. Agjërimi nuk është dietë, ai është besnikëri ndaj Allahut dhe marrëdhënie e drejtpërdrejtë me Zotin. Allahu i Madhëruar thotë, O ju që besuat, Ju është bërë obligim agjërimi ashtu siç u është bërë obligim atyre para jush, që të bëheni të devotshëm. Suratul Bekare, ajeti 183. Në këtë Ramazan le të agjërojmë me zemër dhe me shpirt. Le ta jetojmë çdo ditë me ihtisab, duke shpresuar shpërblimin e Allahut në çdo çast. Bëjeni çdo sekondë të agjërimit një investim për jetën e përjetshme. Kjo është fuqia e ihtisabit.